Euroi succes, ha? Faci și comune mor. Haide. Practic ești de mult. Ei, adin cu... Haide! Pe fotbol să o mă fac. E cuptoia generot, ata ce ieșim para Juve, e veni o nia para... Bă, bă, și cu rikini ești, unde ești normal? Știu unde? Gheta, lei! Emocionat janë të papërshkrueshme, janë të jashtëzakonshme. Pasi muaj me përfaqësu vendin tem, është një gjë që një ëndër që s'kena mujtë më ëndërrua dikur. E sot është realitet. Ka elementa të mira, përfshir ata skuadra që i kum shikue. Kemi nevojë për shumë punë. Kemi nevojë për shumë punë, duhet jemi më realist se prej nga vimi, nga jemi vim prej një situatë shumë vështirë para 20 vitesh kishim asgjë. Sot jemi këtu ku jemi edhe domethënë qëllimi duhet më kohën çdo vjet më përmisu e më bë nivelin më të mirë. Qëllimi është progres. Domethënë që çdo paraqitje që kemi bëhet më mirë, edhe të lojmë në ADN futbollit ton që dojmë luajt. Të jemi duam një futboll proaktiv, e duam topin, edhe kështu kena më zhvillu lojën. I posh djem të mirë sot, do kemi edhe prurje të mira nga jashtë. Domthonë kanë marrë lojtarët me një standing të skuadrat e veta, ata lojtarë që i kërkoj. Janë lojtarë që janë skuadrat e veta janë lojtarë prirës. Domthonë ata luajnë një rol transition tek skuadrat e veta, pasi më duan këta djem me karakter, djem me mentalitet fitus.
edhe që e zbatojnë idin e planin ndeshjes në fush. Është një trajner mjaft i mirë, i cili edhe sot e ka tregu veten me ushtrimet e cilat i kena bërë, edhe jemi një grup mjaft i mirë në U19 Generata 2005-2006, dhe mendoj që me këta djem që kemi, kena me bërë shumë për kombëtarët e Kosovës. Të trajnerim la për shtypje shumë që të gjithë lojën e dënte me tupat e shkurt, dhe ishte një trajner mjaft i mirë dhe puna e tij cili ka qenë edhe trajner në disa ekipe në Zvicër. Atmosfera është shumë e mirë, normali presim edhe lojtar nga jashtë të cilët do të vinë dhe besoj se do të arrijmë suksese të mira me këtë kombëtar. Al trajneri është mjaft i mirë, shumë them, ka shumë aftësi të mira për trajner dhe besoj se do shkojmë përpara me të cilat e kemi kualifikimet në shtator. Normal pressingu në cili duhet ta bëj, pressingu është shumë i rëndësishëm, mbajtja e trupit në lojë dhe loja ofanzive e tij e cila na ndihmon.